Në hollin e teatrit Migjeni janë bajtur homazhet për shkrimtarin e njohur Shkodran Marian Shestani, vend ku ai për disa vite me radhë punoi me shumë dashuri e pasion, i njohur për veprimtaritë e tij të ndryshme kulturore, si në Shkodër dhe Fier. Ai kujtohet nga të gjithë të pranishmit që morën pjesë në homazhe për kontributin e gjerë që kalon pas. Është një njeri që ka kontribuar në fushën e arsimit me shkrimë. Përveç se edhe në një detyrimin se e kam pas patur jetë. Ka ke njëri shumë i dashën, sidomos për artin, në ka një mu, në afru gjithkun, po jetë ashtu ka ka. Iku një intelektual i shuar i Shkodrës, e njëri me kokën plot. Dhe koka plot nuk vinë shumë kolaj. Ishte njëri i kajti me qantë, i gjitha ishte Shkodran i mirë. Edhe bishëshim të i përsesim familjes, dhe i mushlimet matë në aja. Marioni Nola dhe një vlerë të madhe letërare, disa punime historike për Shkodrën, për kulturën, ishte një njëri menëshën, një njëri i ditun, edhe ku të qipënoj drejtoj me aftësi. Ka qenë një shok shumë besnik, ka qenë njëri shumë i formum, me një kultur të gjanë. Besoj në Shkodër nuk ekziston njëri që ashtë marrë me artin, që nuk ka një dorën e ngrot, që nuk ka një mazvedit busqeshen e Marian Shestanit. Marian Shestanit ka qenë një kapacitet, një masovik i linën, një intelektual i rrallë i cili do t'i mohoj qytetit. Unë kam njohë personalisht, ruaj kujtimet e mia ma të mira. Sot jemi këtu për t'i dhënë lamtëmirën e fundit, një ndër për figurave ma të kompletuara, që ka dhënë një kontribut rëndësishëm në kulturën e Shkodrës dhe më gjan, Marian Shestanit, s'ka rreth shpunuar deri në fund jetës së tij për gjuhën, për letërsinë, për kulturën e Shkodrës. Ka ditë me vlerësu njerëzit e kulturës, ka ditë me punu me ta, ka ditë me kriju, ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në rujtjen e traditës tonë shkodrane dhe më gjan shqiptare. I atribuojmë çdo gjë Marian Shestanit parush. E them me shpirt këtë. Ka zauruar në mënyrën më të shkëlqyer një pjesë të familjes sonë të varfër. Edhe na dha shumë dritë, na dha shumë kënaqësi, shumë pasion për punën, për artin, për gjithçka. Pushoft në paqë. Jo çdo njeri që ka diplomë është intelektual. Intelektuali dihen e vetë, e ven shërbim të shoqërisë, dhe lën një gjumë të tij atje. Mariani ka qenë një intelektual i vërtetë. Shkodrës do t'i mohojnë edhe Marian Shestani, ashtu si shumë të tjerë, të cilët e kanë dashur të qytet dhe kanë dhënë një kontribut të çmuar për këtë qytet. Ka një mu kulturën, zhvillimin e arsimit në Shkodër, ka një kontribut hershëm në ndërtimin dhe në drejtimin e institucioneve kulturore të qytetit të Shkodrës edhe të Fierit, ku ai praktikisht ka fillu aktivitetin në moshën shumë të re, pasaj ka arë në qytetin e ti të zemrës në Shkodër edhe ka qenë një kontributor shumë i rëndësishëm në drejtimin e institucioneve kulturore, në edukimin e bërzitri, në disa prej shkollëve të rëndësishme të qytetit të Shkodrës.